na me njerë të lutem detajet. Po, Nisida ka përfunduar numërimi edhe në KZA-zën 80 në Tepelen, janë numëruar 22 qendra votimi, 22 kuti, dhe rezultati është 1003 vota për Partinë Demokratike dhe 3214 vota për Partinë Socialiste, ndërkohë që kemi edhe një pjesë të partive të vogla, të cilat kanë marrë një numër shumë të ulët votash, Socialdemokratja 130, Partia Mundësia 84, koalicioni Nisma 149 dhe koalicioni Euro-Atlantik 46 vota, Lëvizja Bashk 71 vota. Ky është rezultati për Tepelenën që sapo ka përfunduar. Gjithsesi, është përmbyllur Fyra Libohova me Maliaj, aktualisht edhe Tepelena, dhe ka mbetur pa mbaruar numërimin nëpërmet, ku janë numëruar vetëm 17 kuti deri në këto momente. Dropulli dhe Gjirokastra ende nuk e kanë nisur numërimin. Megjithatë, Brikena duhet thënë se Gjirokastra eci shumë mirë me procesin e numërimit të votave dhe është ndër qarqet më rezultativ dhe më të shpejt për sa i takon dhënies rezultatit final. Gjithsesi, jemi ende herët për të parë edhe konfigurimin final për Gjirokastra. Unë të falenderoj për informacionin më të fundit që përcolle dhe do të lidhemi përsëri bashkë ku do të ketë të dhëna të reja. Faleminderit. Numëruara nga 198 që janë. Gjithsej, 3 mandate për Partinë Socialiste, 1 për Partinë Demokratike, dhe shikoni përqendrohemi tek 2 forcat e mëdha, 64.2% për Partinë Socialiste me 14.537 vota, Partia Demokratike 27.8% të votave, rritje me 8.8% për Partinë Socialiste dhe një rënje për Partinë Demokratike me 14.3% krahasuar me zgjedhjet e 2021-shit. Shumë shpejt